Thash më thot 3000 euro, me nër 3000 euro nuk jetë. Ka 4 euro kila si vjet kanë shumë, kanë 600, 700 kila. Jena në odën e, a jetë dhogaj, Koj shijet, më hollët, më shkurt, edhe rrina. Ta, Këtu janë këshere. 7 copa. 7 copa. Çfarë janë këta? Roz belge. Roc belge. Op, op. Edhe një muj ditë i mola në shel. Ma shumë ka fitim pitë mishit. 10 copa për vitri, një Golf 7. Pak zar është, po pa do të shumica janë dol jashtë. Përshëndetje për Kate, po na shini kom kryq, jena në odën e, a jetë dhogaj, përshëndetje. Përshëndetje. A je qysh je? Mirë. A pe don? Po, mirë. Me Mirë, shnet, me familje? mirë pa kalim, krejt gjithë mirë. Apo na kallzon pak për këtë odën këtu, e pas një odën për qefi. Më ke ul këtu bash, ku ulet ai ma plaki, a? Po, qëto në kryt venit. Apo na kallzon pak që sa e keni këtë ode? Po kjo është pi para luftës. Kjo është që 50 vjetë e marrë unë. Kjo si ndërtesë. Po. Për para ka shtëpi e banimit, gjatë luftës a kallën, tani mas luftës veç e kena nejq për me nejq, të që më shumë me prit musafer. Gjatë luftës su kalla. Po, kjo ka kallën e krejt, tani e kena nejq resht, e qështu më shkurt. Tash ka met od Tash ka met ud për burra. për burra. Apo keni neja hish këtu? Po, rrina shpesh. Të buhëm krejt, të koj shijet, më hollët, më shkurt, të rrina dimnit më A pe kuq një kejt këtë koftorin? Po, a pe kollës, A? non Apo stop. boti kuq kejt? Po, vallahi. Bum, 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 bum. Po, tite. Pishomi do fotografia këtu. Po, Çaj plaki, a? po, baba është, Adem Jashari, këto e kena, vllavja ka pas komandant, më shkurt, Fatmir Lima është. Vllavin e ke pas në luftë, Po, a? a ka ushtar. Tash vllavi Tash vllavi është në Belgjik. është në Belgjik. Po. Tu punu, tu Po, gjallë. të punu atje, se këtu ma herë ta konë lekë që në kosanet edhe u do të me dalë në gërbet. Tash janë atje të Mas punu luftës u Po, dalë, a? Mas luftës, po. E ti këtu, aja tash je veç tipi vllaznim, Po, a? veç unë jam kësaj dhe mira me bujqësi pak edhe me punë të shtëpisë, më shkurt. Ti je domaqen këtu, do më thonë. Po. Na ka met, na kanë met do fjalët atyne, s'kena shumë me bo. Na Po, kanë po, met. tash Thum pi hekëm hala. Qashtu është. Zot shtëpie. Të në heshtit zoti shtëpisë, më shkurt. Ti po mirësh me blegtori. Po, Apo dalëm pi këshyrin pak, dalëm. dalëm pak a gjaja, se oda është për ma kam bramja, a? Ma kur të rrohet. a? Me kuq këtu. Hajde dalëm. Edhe tërvesën e pasni perfekt. Po. A buka si që to që hahet, Në sofër. si që to që hahet, s'hahet kërkon. Ajet, hajde po shkojmë ka gjoja. Po. O burrin e pasni të mirë, ven së dush. Ven Këto shtëpijat e reja i bënet kadal kadal, a? Po, këtu janë bo me me. Pej që saj, Po, në qëto. po, krejt këtu janë të. Bravo ju ko, vallaj. Tre vllazën jena. Tre vllazën. Po, katër shtëpi e kene edhe djali vllavit e ka marrë Edhe djali vllavit, a i vini hisë me juve, a? Po, ka pas qef me marrë ujin ka kushte, pse mos e Bravo i marrë? ko. Që të sha kena që të? Që të i kem do vjeta të vogël. Qe veç. Sa copa i ki këto? Që, Këtu janë 7 copa. 7 copa. Çfarë janë këta? Po ka lloje të ndryshme. Që ky bik, a? Jo, këtë femna. Kejt femna Po, janë. më Çfarë shire. lloje që kjo e zeza? Kjo është roz belge. Roc belge. Aty do janë Holstein, do janë cimental, ka që... Këto a pi ma për mi rrita, do mi shi? Po, ja, moj më të mirë rritën. Mi rrit. Po. Po, se janë treja, tani... mirë. Ka sa i kanë bo? Këto kanë Po i kanë ka 6 muaj, ka 6 muaj. Që kjo më e vogla, a? Po, kjo i ka që është gati 2 muaj. 2 muaj. Po. Hajde, vazhdojmë. Këtu, hamari vjetër, a? Po. A pe përdor këto, a ka met veç dekorim që Ja, e përdorëm që... Që plot kallamoçku ka. Ja, Plot kallamoçku ka. se na mirëm, unë mira me bujqësi. Edhe një pulë ku ka që të. Pula, Që qaj qeni, qëfar o aj? Op, op. Na këthej pula, a? Po, topën. Hajde vazhdojmë. Allah ja jet, bravo të koft. Aj, aletët i paske. Po, e kam Këtu a alet. ki diçka? Po, mirë e Sa cova i ki këtu? Edhe pashe paska Mund jet. super. Bravo të koft. Nën copa janë latë qumshtit, edhe dy pika. Pak shumë pe mojnë pa qështu. Këshëra. Çfarë janë këto? Kjo Që ky bek, a? Ja, këtë Që tu kit lëp janë. Po, këtë lëp janë tami, qumshtit, po. Atje kam dy pika të vogla. Hajde afromi shumë i bika. Shka ju ke qitë me ongër këtu? Si lash. Si lash. A pi lëshon, a ma shumë pi morën Po, mrena? Edhe një muj ditë i mola më shel. Tani mas një muj ditë i lëshon ka pak në përfu. Që ky bek, a? Po, që ky, që ky, shta dy janë bita. Ta triku kanë, ai kanë Po, bo një po. vjet? Jo, halo si kanë një vjet. Jo, ka 7 muaj, Bikat, 6 muaj. pi mon, I moj një vjet, tani mas një viti ti shes. Ka sa pi shet, a qysh po shkojnë? Po ta shkojnë Ta me kill, me kill, shkojnë ka 4 euro killa si vjet kanë shkuan. Mirë, Mirë. që u rrit vlera, pja vlen mu marrë. Mirë është, nuk o keq. Me krahasu me para do vjete, Po, pja se vlen. unë vetë i kom shitën ka 2 euro, 2 euro gjysë killën përpara, tash do të shku ka 4. Ta shka katra, Po. elhamdulillah. Ja, mirë, nuk o keq. Shyt as ku kanë, me brina ku kanë. Po këta janë me brina, që ato anina janë shyta shumica ato në shtjerë tani. Që kjo i paska brinat e mira, a? Tja, po mirë është, a jet me tamël ma shumë, a pishet për mish ma shumë? Ja, edhe me tamël ka pak edhe për mish. Hajde vazhdojmë. Cillin e ki ma burim kështu që po mirësh me to? Më bëj ma shumë me mish. Me mish. mishit, po. Ma shumë ka fitim pit mishit. Se tash në pitomni s'muj me fitu shumë se tash çto lop kushtohen, që ta vjeta do të me pi tamël. Po, do të mi mojt tamël, ja, tani mi Tash i ki 19, a? Po. Ja 18 copa janë tash. 18 lop, 18 copa janë krejt. krejt. A 9 copa janë lot qumshtit, 9 copa lot edhe 2 bika edhe 7 mshtjera. Qysh pishet, ti pi rrit edhe pishet tani, a? Po. Qëto i ki kit në ram për mishit, a? Ja, këto i moj. Këto i moj. Ja, këto i moj. Cillat i ki për mishit? Për mishit, ato. anena. Që ato Anena i shat shes, rritën, po, a? po, Ato shat i prit rritën, mu po. bo qështu. Po, po, të rritën tani shes. Ka sa pishet? 1200-300, a? Po tash një me kill. Me kill. Me kill, çdo një asi me kill, si lopa, si biki, çdo një asi me kill, aty shku, lop shitën ma lirë shkojnë, a bika shkojnë ka 4 euro kill, aty shkuan, edhe mëshira që kanë 3 4 aty shku Ka killa. sa po më rrin killa 500, 4-500. Po çashtu 400, 500, 600, Bikat ma shumë, ka po 600. bikat ma shumë kanë 600, 700 killa. qashtu. Dhe në 700 po shkon biki, a? Po. Mirë, mirë. Po, tash qysh ti majsh, Sa t'ju qesh, thuj? po. Edhe i ki edhe të tjera që ne, a? Ja, një na veç kam kështu aletet bujqësisë. Hajde shkojmë e këshyrmi pak edhe ka aletet. E që tu, që kjo sa mi bo për shembull? Për me shita? Po, Qëto me, qëtash më mësot 3000 euro, me nër 3000 euro nuk jetë që nuk e jep që to. Ja, nër 3000. Edhe ajo anina e trejta. Edhe e trejta. Këto tje, se këto ma të mëdhaja. Po, pak, kështu të moja të shkujnë ma shtajt. a? E ato tani, Ato pak ma lirë, se ta janë pak ma të mësh, ma di me a ki pas ma frikë që ke shit në një? Jo, laps, kësi qumshtis nuk i kum shitën. Tash që ato i ki në ram për mi shit, a? Ato për një 5-6 muj bon, a? Po, ato tash ti për vitri janë të gatshme. Për vitri janë nga, për vitri, Po, para vitit të ri. sa i po të 10 për mi shit, a? Po. 10 copa për vitri, një golf shtaq. Një golf të mirë për mërshe. Nuk jem fort pak në kire fort. Po duhet ka pak, duhet a jep. Po, Këtu e ki venin e punës, a? Që tu plejnë, a? Po, plejnë e gjanë, po, lona. Traktorin e pas këtë ngarkum. Po, Sa në ke me mora? Po do i kam edhe Po. zonë, sheve më rëtë jo, ata s'o vynë. Zdvyn, a? Ja. Se ajo, shau bue. Po, a prisha kon në fund, si a kon shtrunë, si a si. Këto kejt qëto alete me ty aja ta? Po. Kejt po të him punë, a? Po. Mja u bo i shimin e këto. Këtë, qëto përdoren për ishim gjanë. A po morë mja dal vet? Pa pak zërë është, po duhet. Sa po qohesh? Po, vëllai, na zakonisht quhëm kanë gjysë 7. Gjithë shtatë. Po, motor. Del. Dalëm punura nën stop, njëri në ishëm gjanë, tani dalë në fushë, se tash të tonë verën, do të me punu për qëtu. Qa është? Do të grunin e kallamuqin e livollët e krejt, ma shkru, dujnë, Dojnë punë, normal. dujnë punë, dujnë me ju përgatit ushqimin. E ky katon a ka njerëzi që ka met kush këtu aja? Katuni është i madh, dikun nga 400 shtëpi. 400 shtëpi. Po shumica janë dalë jashtë. Jashtë, a? Po janë ikën dalë jashtë. Jo ma shumë me Itali edhe me Belgjik, a? Po, Itali. Ky territor. Po, Itali, Belgjik, Gjermani, shumica janë dalë jashtë. Për shembull ti 6 mashi në Belgjik. Po. A ke dash ti me dalë në? Po edhe unë jam koni ku. Je kon, a? Po, s'm ka pëlqy edhe Edhe u tash ktheve. për që shkak, unë është ma zërë tu me punu, ma zërë është, ma pak ka fitim, po apet ma mirë në vend. në vend Shtëpia temin, jote. po, ma Shka mirë, shtëpia po, jote. Ma mirë në vend temin se sa në vend tuaj. Edhe ti ki dy djem atje, a? Po. Janë rrit? Po i madhi ka 23 vjet, ky tjetri ka 20. Zoti i rujt inshallah. Amin, Naj nuse, po. alo. Ka dal, ka dal. I madhi gati E ka gjetën a Hajde me na thirrë n'darsëm, a? Po më i s'është Me kall kejt, a? Na të në mëravës darsëm a t'i kallëm. Po. A jetë na të falenderojmë shumë. Faleminderit dhe ju. Inshallah, nina veç mirë për juve. Faleminderit shumë. Edhe sa ma shpejt nu martoftë gjali jeni ne pak me të gëzu me të sill pak. Na për kona për me da pak pi punës, a? Po, sa më. Faleminderit shumë. Faleminderit aty juve.